shkon dhe në 400 euro për muaj. Nëse me pomë termike, 120 euro. O shumë e thjesht me spjegu impaktin e kursimit të një pompe termike. Pra ndo shumë mirë që po se vëndësionot, po duhet gjithashtu të vazhdojt me subvencionimin edhe izolimit të shtëpi. Po, kur jemi të këpon patë termike, atë shpjegojmë pak edhe për opinionin, të do të mund të përdojnë në vetëm në shtëpi banimi, apo dhe në komplekse banesore. Sepse... Kudo? Kudo? Kudo mund të përdojnë? Kudo në njësi banesore? Po është një mirë që po ndodhë në Kosovë, është që po zgjerot rjeti primar i termokosit. Për përgjithim për flasë, e është mirë që me pasë sa ma shumë grohe që ndoronë në përgjitha qytetet, me atë arjet konforti i qytetarve, edhe zvëglot konzumi në gjithë elektrikë. O shumë me rëndësi, rritja numri të konsumatorve që ngrohen nga termokosi, në një masë të madhe e zvëglon konzumin në Prishtinë. Zonë të përnua, po du me të pyqe e përket e, e, konsumit. Pra, ba, në bazë të analizëm nëse nuk gaboj, pra del që një pjesë të konsiderueshme është ambisri po. e shpënzimit të energjisë po. elektrike. Po. Duk e ditur edhe a paka shumë kategorinë dhe nivel ekonomik të këtyre familjeve. Pra, sa du të mund që qytetarët përfitojnë nga projekte si kjo, me qenë se kosto, sidomos do e pompave termike është relativisht e lartë? Po, 65% e konsumatorve janë konsumator të anvisniz. Mm -hmm. Dhe me thonë edhe efekti i kursimeve apo jo kursimeve shumë i najtë. Oh. Dhe e, edhim që kosta e shumë e madhe mirë po koha e këtimit, ati investimit që bon, familia, shkurt, mm -hmm. tri vjet, tri vjet e bon familja është e shkurt. është dirin 3 vjetë, 3 vjetë e gjysë. Pra nde vlen të blehet. Së nëse investimi, ajo pjesa që investon qytetari në krasim me, me 50% që e përqeveria, këthetë më rrënda 30-30-30. Por jemi një situatën kur nuk ka mundësi, pra ne edhim gjendin rrale ekonomike, a do të ishte ndoshta një form që qeveria të blentën uh, në total të ishte shpenzime, si do mos për një kategorin ndoshta që janë me, me, me mdime ekonomike ose me, me asistencë sociale, sepse ata thuese janë më të afektuarit, si do mos nga kjo. Fjellim duhet të gjene në që të zavënsohet energjia elektrike të mos përdoret për ngrohje. Në një. Në në nëse përdoret për ngrohje, atërë të shkohet në pajisit ma eficiente. Nëse qytetarët nuk kanë mundësi, atërë qytetarëve